11 në burg dhe 3 në detyrim paraqitje. Ky ishte vendimi i trupës gjykuese të GKK-s pas rreth 5 orësh seancë ku janë vlerësuar masat e sigurisë të 14 arrestuarve në Shqipëri me urdhër të SPAK në kuadër të operacionit të koduar ura. Gjyqtarja Rudina Palloj vendosi të lërë në detyrim paraqitje avokatin Armand Tragaj, i cili paraqiti si argument të 3 familjar të sëmur dhe gruan me fëmijë të mitur që të kishte zbutje të masës së sigurisë, si dhe 2 të dyshuar të tjerë, Erviz Deti dhe Bexhet Meman. Mes personave të ndaluar është edhe ish efektiv Renea Saltin Morina, ku avokati të cilit i ka kërkuar prokurorisë të përcaktojë rolet dhe episodet për secilin nga këta persona, duke mos pranuar përfshirjen në grup kriminal. Sipas avokatëve, materialet e përcjella nga autoritetet italiane janë të vetmet prova ku mbështetet dyshimi i arsyeshëm, që janë komunikimet e kryera në Sky ICC. Mbrojtësit ligjor i kanë kërkuar gjyqtarës që përveç bisedave në Sky ICC, fakti të mbështetet edhe në prova të tjera. Gjyqtarja ndërkohë ka pranuar kërkesën e SPAK për arrest me burg për 11 persona të tjerë: Orges Tëmolla, Altin Morina, Akil Ndrejaku, Musa Koça, Rando Aliu, Sokoli Steri Tatani, Ligor Çombashi, Altin Pietri, Ervin Zeqiri, Gëzim Thartori dhe Alfred Hysa.